1 milion lek në bank janë mbështeten nga 10 milion lek borxh të dhëna me kredi nga te njerëz të tjerë që ju marrin kështu. Është një lloj gracke financiare këtu që përderisa më shkove tek Floriri, sot sot ka shumë video, ka shumë njerëz që dalin që flasin, njerëz edhe me influencë edhe në botë që thon këtë që paran, çka keni para cash, domethënë qoftë edhe virtuale, ktheheni në Flori. Pse po jepet ka shumë rëndësi Floririt? Po sepse pikërisht për këtë që tash unë që legu aktualisht është backup në borxh, edhe borxhi krijon gjithmonë inflacion. Krijon humbje, domethënë ti një gjë që para 10 vjetëve e blije me 10.000 lekë, sot duhet të hedhësh 25.000 lekë. Do të thotë që leku është vlefsuar, nuk është se është rrit vlera e vezës. Veza po njësoj kushton, thjesht leku jo të vlen më pak. O plak thot, po shitet Floriri këtej në Europë, thot, biznesi mon thot. Unë mendoj që në qoftë se euro dhe leku e Europës ka backupin e tij në borxh, edhe dollari ka backupin e tij në borxh, po Trumpi është treguar i zgjuar edhe këtë gjë e ka vënë re, se është shumë i zgjuar Trumpi, duke pas parasysh dhe Kina, siç e theti Kina, Irani, Rusia kanë kriju BRICS-in edhe kanë kriju një monedhë të tyre që e kanë bërë backup edhe këta në Florida, domethënë. Pra deri ku këta janë treguar zgjuar. Po, këta janë treguar të zgjuar, po Trumpi është treguar më i zgjuar. Pse ku është di midis tyre të treve, tre shteteve? Tashmë Trumpi synon që ta bëj backup dollarin në dhunë ose në fuqi. Domethënë, në qoftë se një BRICS është ekuivalenti $80 Flori, $1 është ekuivalenti 5 shpullave. Jo, domethënë në fuqi, domethënë ai që përdor dollarin e ka backupin në fuqi, domethënë kushdo që përdor dollarin e Trumpit ka mbështetjen e fuqisë, superfuqisë që është Amerika. Domethënë do të jesh i qetë në Afrikë në një biznes, tak i kthen gjitha llogaritë tua në dollar. Do të jesh i sigurt që leku jot s'do i bjeri kur vlera e kthe në BRICS që është në Flori. Por që do një lek me vlerë kur tjetrit vjen të fut 2 shpulla dhe ti merr. Kështu që ti do kthehesh në një fuqi, do blesh fuqi me lekun tat. Do mbash një lek që është ekuivalenca e forcës. Meqenëse se jemi tek Trumpi dhe Amerika me rastin edhe të Iranit, domethënë që ai këto deklarate fundit ka thënë që ne do ta marrim zotërimin e Hormuzit. A i shesi diçka thjesht si lloj presioni politik apo është diçka që do konkretizohet realisht? Në radhë parë që të diskutojmë për marrjen e Hormuzit, ne duhet të dimë kush e ka Hormuzin. Hormuzin nuk e ka Irani. Edhe nuk e kanë as ata që janë aty. Hormuzin e ka anglezi. Kompania Lloyd, një nga kompanitë më të mëdha financiare në planet, është ajo që ka siguruar për 40 vjet a 50 vjet gjithë konvojit që kalojnë në Hormuz. Edhe mendo tani të sigurosh çdo cistern është i vësh gjob në mënyrë intelektuale. Edhe gjitha këto lekë shkonin te perandoria angleze. Ose siç e quajnë Chaco, London Bridge. Te ura e Londrës. City of London. City of London. Domethënë City of London kishte Hormuzin. Kështu që Amerikani nuk po ja merr Hormuzin Iranit. Po ja merr City of London. Po ja merr City of London dhe si ka mundsi po e merr Trumpi dhe Amerika, po një dorë tjetër e fshet që lakohet që është Izraeli. Në radhë të parë, këta po ja marrin anglezit. Po. Se si do ta ndajnë? Po. Pra është dora e Trumpit apo ti si është dora e Trumpit është fuqia e kësaj intrige. Trumpi po bën politikën e vet si Trump, apo po bën një politikë tjetër që thonë është marr peng nga Izraeli. Apo godasin perandorinë e vjet. Perandoria e fundit që ka qenë në planet është perandoria anglez. Që ka pasur të shtrirë pushtime në çdo vend të planetit, edhe që është duke rënë. Edhe ku formën e saj, domethënë duan ta shklyejnë sa më shumë njerëz. Edhe normalisht Trumpi nuk mund të rrinte me sugjerimet e miqve të vet në Izraeli, nuk mund të rrinin pa i marrë këto lek, por ajo që është më e rëndësishme në këtë çështje është që Irani nuk është fare i mërzitur për këtë gjë. Me këtë gjë që po ndodh. Absolutisht, tani sigurimin e konvojve në Hormuz ka Irani. E kupton, domethënë nuk është se po i merret gjë Iranit, përkundrazi, ai po merr tani më shumë nga çka pas marr. Trumpi s'po e rret dot Tiranin thot. Po si ka mundsi pra? Okej, ti po thuaj që nuk po ja merr Iranit, por po ja merr Anglis. Do të City of London ose Urës, siç i thot ai. Tani pse po reagon? Pse po reagon Irani, le të themi?
kundër, po i kundër përgjigje. Ajo është lojë dypalçe që këta e bëjnë me njëri tjetrin, është edhe një bashkëpunim në fund fare, se duke parë gjithë partnerët e Iranit asnjë nuk po ndërhyr në këtë luftë. Do të thotë që kjo është një luftë nën kontroll. Është një luftë pushteti, është një lojë sha, po tani nuk është më sha, është një foto shumë e bukur e Trumpit, që është në një duke lozur sha, po në 3 dimensione, domethënë është një tavull shau që ka 3 lloj, domethënë 3 nivele sha. Ti nuk los më sha në 2D, domethënë në një tabel. Ta po lozin sha 3 dimensional tani. Domethënë është shumë më e komplikuar se ç'duket, nuk është më thjesht se ti mund të bësh luftë. Si për shembull, marrim një shembull shumë të thjeshtë, unë paguaj mbrojtje ke ty. Në moment që unë hyn në një konflikt, unë dal nga mbrojtja që ke ti, se tu valla, unë s'të mbroj dot më se ti je në mes të konfliktit, po ndërkohë që po unë të kërkoj ty pavarësinë, ti mua nuk ma jep pavarësinë, autonomi ti mu s'mi jep autonomi. Kështu që unë e bëj vendin me ndër muhabetit burdello. Edhe ç'a do bëj City of London do largohet. Kompania Lloyd është 7% taksat e saj përbëjnë 7% të buxhetit të Anglisë. Domethënë 7% e buxhetit është vetëm nga taksat që kjo kompani paguan në Angli, domethënë dhe është një humbje shumë e madhe, është gati 10% rënje e buxhetit të Anglisë me këtë lëvizje. Me këtë lëvizje që që humb Anglia, pra, domethënë ne flasim me këtë se çka shohim, kush u dobësua, Irani apo Amerika, ndërkohë që koston Anglia. Golin e anglezit. O lal, thot dikush me koment, kur të shikosh çmimin e naftës muajin tjetër thot flasim thot. Si flitet që mund të dyfishohet çmimi i naftës, mund të shkoj deri te 5 euro. Ku ka gjë më të bukur ama? Si ka, ku ka gjë më të bukur? Rrit çmimi i naftës? Po patjetër. Si mund të kalojmë në green energy? Ne u rrit në 200 lekë që u rrit 300 lekë të vjetra. Ishte lekë si këtu tërkohës po luftonte para ditës, na helmua, na vra, na bën nga industria me hidrokarbure, kanceri nga marmitat e makinës, makinat e vjetra, rritja e smogut. Pra ishte Alek, për këto po luftonte Aleksi, po na shkatrohet jeta, nuk po jetojmë më 100 vjeç. Po pra ja, do rrisim naftën, dhe ç'a do bëjmë vendet do incentivojnë më shumë zhvillimin e makinave me bateri, green energy. Edhe neve të dashur miq, kemi një lajm shumë të mirë, ka ndodhur para një muaji gjys, unë kam parë mullirin e parë me erë. Që erdhi në Shqipëri, po vinin ato flatrat e mdhaja, e pash në autostradë, domethënë 7 trailera për të mbajtur një në ato flatra. Do thoni ju, po si ka mundësi tani? Sepse tani neve na u dha e drejta që të prodhojmë green energy. Ka pasur shumë biznesmen në Shqipëri që kanë dashur të hyrë në këtë sektor, ne kemi vende gryka shumë të forta, ku gjenerohet erë pa fuqi, erë pa fund, por nuk na lejohet. Domethënë, imagjino ti sot në Shqipëri nuk ke mundësi të prodhosh green energy, sepse Europa ty do të shesi akoma industrit me hidrokarbure, riciklimin e plerave që të prodhosh ti gjoja korrenta djegje plerave. Incineratorët e këto unë kam bërë një trajnim në Austri për me nder muhabetit të shesësh tamam port. E kupton si të shesësh port me gjithë kuptimin e fjalës. Këta merrshin ujërat e zeza të gjitha, i fusnin në një tenxhere të madhe, edhe këtu tani hidhin edhe përbërës kimik që i nxirrnin më shumë erën, dhe kjo erë që u çlironte nga ujërat e zeza u fuste në për depozita, u pasuronte 25% me gaz metan dhe generator të mëdhenj me na 20-30 pistona prodhonin korrent. Domethënë shisnin port. Po pse nuk e kemë për i vëm të birdin e vëm flakën asa që buf merr ajo? Po mendoj në grand scale, domethënë atë të marrë. Po i ve flakën një port. Gjithë portët të Tiranës, edhe rri punon generator. Imagjino këtu në Shqipëri, vetëm në Shqipëri çfarë energjia mund përkthehet, energjia si vendi dhe si njerëzit që kanë më shumë port. Po, këto puset që janë te rrugë. Ani sa më shumë